Përshëndetje të nderuar shikues. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Sot do të flasim për një temë e cila megjithëse është tema aktuale, temë e rëndësishme dhe besoj që këshillat dhe porositë që do i marrim nga profesionistët e këtij drejtimi do të jenë dobiprurëse për të gjithë ne. Dim që bota po kalon në një sfidë shumë të madhe shëndetësore që ka të bëjë me COVID-19. E konkretisht në këtë pandemi kemi parë shumë raste ku personat të ndryshëm janë në stres, janë në angth, kanë frikë e kështu me radhë. Ne pikrisht për këtë temë do flasim në këtë emision. Stresi dhe angthi gjatë kohës së pandemisë. Do të lidhemi drejt për së drejti me Kosovën, ku atje nëpërmjet një lidhje të drejt për drejt na pret vetë doktori Arianit Zajmi. Përshëndetje doktor. Përshëndetje zonja. Si jeni? Hajni mirë. Faleminderit shumë. Fillimisht kemi shumë të reja në lidhje me çështjen e kësaj pandemie, në lidhje me këtë virus që çdo ditë ndoshta dalin ndryshime të reja për shkak të mutacionit apo ndryshimeve që bën vetë ky virus. Prandaj dhe nuk është shumë i njohur edhe në instanca globale. Por çfarë realisht dimë dhe çfarë nuk dimë mbi këtë virus? A është i ngjashëm sikurse viruset paraprake? Virusi COVID-19 pra është fakt çaj virusi i përgjithshëm për këtë pandemi. Edhe mund të them se nuk është virus gjithashtu inovator në fushën e mikrobiologjisë dhe epidemiologjisë. Për shkak se hyn në familjen e koronaviruseve dhe koronaviruset vetë se dihen çfarë lloji virusi dhe vetë se njihet do të thotë forma se çysh ato bartën, çysh para ndalohen, çysh diagnostikohen. Edhe mund të them që ky virus ka qenë ka shumë përbashkëta jo vetëm me koronaviruset e tjera, mirë po ka përbashkëta edhe me viruset e tjera të trokit respirator. Pra ka të përbashkët mënyra që është parandalohet, ka të përbashkët mënyra që është diagnostikohet, që është transmetohet. Mirë, po ajo shka është inovacion, po ajo shka është diçka e re dhe relativisht e panjohur për ne, është mënyra se si ky virus po jep ato komplikime dhe rezistence që ka në ambientin e jashtëm, që si duket është arsye sepse ky virus ka qëndruar kaq gjatë pra në shoqërinë njerëzore. Megjithatë unë nuk më ka pëlqyer diçka nga mediumet tona që ky virus është identifikuar si armik i panjohur. Për shkak se, po them ashtu të është në konturat e psikologjisë normale të njeriu që më u friksu nga diçka që është edhe rrezikshme edhe panjohur. Për shkak se ky virus nuk është gjithashtu i panjohur. Mirë po, ajo që ka është relativisht e re është mënyra se ky virus mundet me dhonë komplikime, për shembull, distres akut respirator mund të komplikohet me disfunksion hepatik, me aksidente trombovaskular, trombobolit, mushkris, e kështu me radhë. Kjo është diçka që është më karakteristike që dallon prej viruseve të tjera. Edhe mënyra e mjekimit është pak a shumë e njëjtë, pra është mënyrë simptomatike, megjithse kohë të fundit kanë filluar do të thotë edhe janë aplikuar medikamente të reja. Pra me një farë formë janë vetëm kundër që me identifiku këtë virus si armik të panjohur, për shkak se është relativisht i njohur në sistemin tonë të mjekësisë. Në fakt çfarë mësoi shoqëria nga ky virus dhe realisht ju mjekët çfarë mësuat nga gjithë kjo që ndodhi dhe që po vazhdon të ndodhë? Mirë, mendoj që është folur shumë për aspektet negative të kësaj pandemisë, për rënimin që ka bërë sistemin e ekonomisë, shëndetësisë e kështu me radhë. Unë po preferoj dashka pak më fol për disa aspekte pozitive që kemi mësuar. Ne kemi mësuar për shembull se sa fragjile është shoqëria njerëzore si shoqëri, se një virus i tillë pra një armik i padukshëm, i paidentifikueshëm ka shkaktuar kso kataklizma si në fushën e ekonomisë, ashtu edhe në fushën e shëndetësisë, pra në përgjithësi po flas. Mirë po, kjo do thotë kjo se po preferoj me folë për aspekt pozitive, është për shkak që ka rëndësi që njerëzimi me u paraprgatit për virus apo për infeksionet e tjera potenciale në jetë ardhme të afërt. Gjithashtu diçka tjetër, shka kemi mësu për rolin që ka mjeku në komunitetin dhe në shoqërinë tonë, i cili ka qenë pak rëndë edhe i në ngjërsuar, jo vetëm tek ne, mirë po gjitha shoqërinë tjera njerëzore apo shtetet e tjera. Gjithashtu kemi mësu se sa ka rëndësi me kalu kot me familjarët tonë, me të afërmit tonë. Kemi mësu gjithashtu më përballë do të thotë me veten tonë apo me heshtjen tonë. Madje është një shprehje e urtë latine që ne e përdorim mjekësisht që thotë optimum medicamentum quae est, që me për këtë ngjuhën shqipe vjen që paçi apo heshtja është medikamenti më i mirë. Në një farë formë në momentin ne kur jemi në heshtje dhe në paçi me vetveten, e kemi atë mundësi për me reflektuar për të kaluarën tonë, me reflektuar për të tashmen, për të ardhmen, për gabimet tona, për mënyrën se çish me përmirësuar jetën. Dhe me një farë forme, kjo pandemi ka kriju shumë izolime sociale, pra i ka imponu që vëriqe me apliku këso izolime dhe distancime sociale, qka i ka induku njerëzve një mënyrë që të kalojnë më shumë kohë me vetën dhe me familje. Kjo është ajo shka përdojnë që është aspekti pozitiv i kretë kësaj pandemi. Me gjitha që ju jetoni në Kosovë, do më intereson të pak më tepër se sa jeni ju të knaqur, le të themi si një qytetari rëndom, ka mënyra se si është parandaluar
përhapja e virusit në Kosovë dhe se sa kanë respektuar masat vetë qytetarët. Mirë, në padosh një politizu, këto mirë po mund të them që menaxhimi i situatës pandemike është lidhur ngushtë me tranzicionin qeveritare, si kanë ndodhur do të thotë në fillim të muajit qershor, për shkak se gjatë kohës sa ka qenë ministri Vitia si ministër, ne kemi qenë shembull jo vetëm në rajon, por kemi qenë shembull tërë botën ku vendi jon ka qenë cituar nga revista prestigjioze madje nga edhe profesor të Harvardit në lidhje me mirë menaxhimin e pandemisë. Megjithatë, do thotë kjo situatë është përmbysur dhe është kriju po thotë një kecim në situatës pandemike dhe epidemiologjike, momenti kur janë ardhur disa momenti kur është pranuar një çeveri kretere. Për shkak që po them ashtu mungesa përvojës ka bëu që me një farë forme që qytetarët me qenë viktima të shumta, për shkak që kemi pas dikon 10 fish apo 12 fish numër më të madh të vdekjeve se në raport me çeverisjen e kaluar. Mirë po mund të them të thotë që sa jam unë i kënaqur, unë mund të them që nuk jam i kënaqur me respektimin e masave nga ana e qytetarëve. Mirë po të njëjtën kohë nuk i fajsoj. Për shkak se qytetarët me një farë forme kanë qenë si po them ashtu viktima të pazarëve dhe lojërave politike dhe euforisë dhe egos për pushtet. Për këtë arsye, për shembull, ne kemi pas shtesat që ju ka premtuar qeveria bizniseve dhe këto shtesa me muaj tërë nuk i kanë marrë fare. Prandaj me një farë formë nuk mund t'i fajsoj qytetarët për shkak se ata kanë detyruar ashtu edhe mos me respektu rregullat dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, vetëm që të punojnë në mënyrë që ata ta sigurojnë mbijetesën. Për këtë arsye nuk mendoj që është mirë do të thotë me bëni kritikë të ashpër ndaj qytetarëve, edhe për kundër faktit që mund të them që nuk jam shumë i kënaqur nga mënyra se çysh i kanë respektuar qytetarët masa. Me një ju vetë jeni, do me thënë, doktor dhe jeni mjek dhe zakonisht në këtë periudhë besoj që më tepër është parë vlera e mantilbardhëve, sepse pikërisht ata ishin herojt e kësaj kohe. Sa ju vlerësojeni realisht dhe sa mendoni që u pa vlera e mjekëve në këtë periudhë? Mirë, mund të them që roli i mjekëve gjykuar retrospektivisht është dhe mjaft shumë. Është dhe mjaft shumë, sidomos Covidit prej periudhës së pas luftës deri më sot, do të thotë ka pasur një zvejë të rolit të mjekëve nga ana dhe përgjithësi retrospektivi ka qenë i zbehur. Kjo ka reflektuar me numër të madh të mjekëve të pakur, me numër të madh të mjekëve që janë larguar jashtë vendit në kërkim të një rrogë, në kërkim të një jete më të mirë. Gjithashtu mungesa sigurimeve shëndetësore, pastaj me miliona euro shpenzohen nga pacientët tanë për mjekim jashtë vendit për disa çështje që apo situata që edhe ne kishim ujtë me i trajtu nëse ishin trajnu, pra ka pasur edhe mungesë të trajnimeve për mjek. Dhe në përgjithësi mund të them që roli i mjekëve ka qenë i zbehur mjaft vitet e fundit. Megjithatë, po them një aspekt tjetër pozitiv i kësaj pandemie është që është kthyer prapë vëmendja te sistemi shëndetësor dhe është kthyer mjaft vëmendja te tmetat e sistemit shëndetësor që kanë ardhur nga neglizhenca institucionale ndër vite. Dhe mendoj që ndoshta kjo pandemi do të bëhet një shkak që më urrit respektin ndaj mjekëve, i cili vetë ka filluar me urrit ndaj sidomos këto muajt e fundit gjatë kohës kur vëmendja ka qenë pikërisht tek ne. Ndërsa pandemia COVID-19 po vazhdon që të përhapet në gjithë globin, shumë e thonë që armiku më i madh është paniku. A mendoni që pandemia COVID-19 mundet të afektoj edhe shëndetin mental të një individi? Unë personalisht mendoj që po, edhe po bazona sidomos në rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku në kuadrë të protokollave anti-COVID ka pasur të thotë edhe në veçanti të mëdha, në veçanti pra, me theks veçante ka trajtuar dhe stresin dhe ankthin, i cili ka qenë shumë i shtuar gjatë periudhës së pandemisë. Megjithatë, nuk është që virusi si virus e afekton në mënyrë të drejtë për drejtë sistemin nervor dhe shkakton të thotë stres dhe ankth. Mirë po, është situata pandemike, është propaganda që kanë bërë media, mediumet e shumë të rrjetet sociale, teknologjia informative në përgjithësi, që ka shkaktuar të popullata, po thamë një gjendje të stresit dhe një gjendje relativisht anksioze. Megjithatë, a mendoni që është normale që të ketë frikë në rastet e tilla, sepse ju e theksuat pak më herë që ndoshta është një armik jo shumë i njohur për popullatën, për qytetarët. Është normale të ketë frikë në këto raste? Pa i ndoshta do të ishte mirë me bo një lloj të diferencimit midis asaj që ne e quajmë frikë dhe midis asaj që quat ankth apo anksiozitet. Frika mund të them që është një reaksion normal i organizmit në momentin kur organizmi ose kur ne ballafaqohemi me situata të rrezikut të vërtetë. Për shembull, nëse neve na sulmon një tufë e çantë gjatë kohës kur jemi rrugë, kur jemi duke ecur në rrugë, atëherë është shumë normale që të kemi frikë, për shkak që është një rrezik i vërtetë. Mirë po te ankthi do të thotë frika subjekti i frikës nuk ekziston ose është minimal.
dhe organizmi reagon do të thotë në mënyrë kronike, në mënyrë kronike do të thotë ndaj situatave që në të vërtetë nuk paraqesin kurfar rreziku potencial. Se është normale me pas, do të thotë frikë mund të thënë që është normale, për shkak që ky virus është virus potencialisht i rrezikshëm dhe mund të shkaktojë do të thotë edhe përkeqësim të gjendjes shëndetësore të individit apo pacientit edhe vdekjen në fundit. Mirë po, në momenti kur kjo frikë e merr timonin e jetës të pacientit, në momenti kur kjo frikë interferon me funksionalitetin e individit, për në momenti kur një individ nuk mundet të funksionu, nuk mundet të funksionu në familje, nuk mundet të funksionu në raporti intime me bashkëshortin, nuk mundet pra me pas raportet të shëndosha me familje, përmendoj me fëmijët e ti pacienti, në momenti kur fillon kjo frikë dhe interferon edhe me pasionet, hobet e ti, dhe nuk mund të funksionu në asnjë aspekt jetës, atëherë ne flasim për patologji. Edhe në këtë rast duhet më marrë në konsiderat do të me mjekimi si mund të jetë forma medikamentozë ose edhe jo medikamentozë. Po, me që përmendëm pak më herët çështjen e ankthit dhe me që flasim në një emision të shëndetësisë, do na interesonte pak më shumë ato shenjat ose simptomet, realisht cila është ajo pasyra klinike e cila manifestohet tek një pacient i themi i cili ka ankth. Mirë, unë them që ankthi mund të funksionon pra në një farë forme si edhe si alarmi brendshëm i individit ndaj situatave të ndryshme jetësore. Sa i përket shenjave dhe simptomave, ndoshta edhe mënyrës se çështja diagnostikohet, nuk do të dëshiroja shumë më thellu këtu për shkak se nuk po dëshiroj me dalje së një ligjërat ndaj studentëve të mjekësisë. Mirë, po kisha thonë me u fokusu të mënyrës se çështja një pacient me anksiozitet paraqitet tek ne, edhe çështja një pacient paraqitet tek psikiatri. Pra tek kur po thon tek ne po mendojmë kujdesin primar shëndetësor për qendrat e mjekësisë familjar, për shkak që dallon substancialisht gjuha se si pacienti e përdor apo mënyra se çysh pacienti e komunikon anksiozitetin tek ne dhe dallon çysh e komunikon tek psikiatri. Po shprehen ashtu për shkak që kur të vinë pacientët në qendra primare të kujdesit shëndetësor, ata asnjëherë nuk vinë duke u ankuar se kam ankth apo kam stres. Ata në pjesën më të madhe të rasteve vinë duke u ankuar për simptoma fizike ose simptoma trupore, edhe kërkojnë nga ne që ne më përshkruajmë analiza laboratorike apo incizime imazhërike apo edhe procedura endoskopike në mënyrë që ata me e diagnostiku apo me imërtu këto simptoma fizike. Pra mohojnë çdo diskutim të neve me ta për çështjet e anksiozitetit apo për çështjet e shëndetit mendor. Ose është ai rasti ku pacienti vetë se i kryen që të po analiza kryen veti dhe më pastaj vjen tek ne me një dosje të madhe mjekësore ku kërkon nga ne në mënyrë të frustruar pse nuk po mundem me ardhje të diagnozës dhe pse nuk kam arritur ende me gjithë diagnozën. Megjithatë, për dallim tek psikiatri ku me një farë formë në momenti kur shkon të dorëzohet pacientit te psikiatri, atëherë ai veç se është e ka pranuar me vetveten që ka probleme të natyrës të shëndetit mendor. Për këtë arsye është mirë që me këta pacientë mi pas një çasje të kjo çasje kërkon pak edhe përvojë dhe eksperiencë. Po them kështu, për shkak që pacientët qysh në fillim kanë tendencë me vendosat atë murin brejtës në raport me neve në sferën e komunikimit emocional. Pra janë mjaft të rezervuar në aspektin e komunikimit emocional, raportojnë që kanë mungesë stresit, ankthit apo çrregullimeve të tjera, raportojnë vetëm për simptoma fizike dhe kërkojnë që ne më zgjidh dhe më japin një diagnozë. Po, megjithatë doktor, ashtu siç kuptuam, domethënë bëhet fjalë për një lloj për disa lloje të shenjave të brendshëm, apo konkretisht një lloj alarmi të brendshëm. E çfarë është konkretisht ky alarmi i brendshëm tek pacientët? Po, ky alarmi i brendshëm në momentin kur vijnë pacientët zakonisht përveç simptomave fizike që i përmenda, pacientët ankojnë për lodhje, për pamundësi të pushimit, për pagjumësi, pra edhe për kundër faktit që pacientët jenë përsisht tërkohen lodhje, lodhshëm, ata ose nuk mund të flenë, ose nuk mund të ndihen vetëm të relaksuar, të pushuar. Gjithashtu i kemi do të thotë ato simptomat të tendosjes së muskujve. Pacientët mund të ankojnë do të thotë për tendosje të muskujve, për rraje të shpejta të zemrës e kështu me radhë. Gjitha këto formojnë atë kompleksin e simptomave apo paketin e simptomave të çrregullimeve të ankthit. Gjithashtu ne në momentin kur e kemi do të thotë çrregullimet anksioze që shoqërohen pra edhe me elementet depresionit. Kësaj ne i themi komorbiditet, pra është një shoqërim i ankthit me elementet e depresionit, ku pacientët të tjerat kanë do të thotë edhe mungesë të energjisë, kanë mungesë të koncentrimit, kanë mungesë të vullnetit, i raportojnë për të qara, për izolim në vetvete dhe mungesë të komunikimit me, dhe, ose nuk kanë dëshirë për të komunikuar me tjerat. Dhe në këtë rast, situata duhet të mirët shumë seriosisht nga ana e profesionistit shëndetësor dhe nuk mund të normalisht të neglizhohet deri në atë mas, sa që me përfundu vetëm me disa këshilla. Duhet do të mëmohat për asy shumë të këto dhe rastin të rejtimit me medikamentos. Me që përmendet trajtimin, të raste si duhet jetë trajtimin tek pacientet e tillë? Këtë thuat dhe ju që duhet një qasje pak më serioze, jo vetëm përmes porosive dhe këshillave mjekësore,
por sigurisht që duhet edhe trajtim pak më I holësishëm nga ana e vetë profesionistëve të këtij drejtimi. Pra si duhet realisht të trajtohen këto pacientë? Është një bindje relativisht e gabuar që në momentin kur paraqitet pacienti do të thotë me çrregullime të shëndetit mendor me ankth apo me depresion, domosdoshmërisht profesionistët shëndetësorë do ta fusë ato dhe do ta trajtojnë me terapi medikamentoze. Kjo është një bindje e gabuar, mirë po po them ashtu që nuk është edhe bindje bash e gabuar për shkak që pacientët tek ne paraqitet vetëm në ato stade finale të sëmundjes apo të çrregullimit, kur është e pamundur pa ndërhyrje terapi medikamentoze që të arrihet pra përmirësimi klinik dhe arritja e një cilësisë më të mirë të jetës. Janë dy forma kryesore të trajtimit, është trajtimi me medikamentos ku medikamentet të zgjedhjes së parë janë antidepresantët tipus serotoninës që I njohim ne, edhe është forma jo medikamentoze e cila është psikoterapia. Forma e psikoterapisë na kemi psikoterapinë individuale, ku na të psikoterapia individuale mundohemi me gjithë që ato rrojnë për mes të cilave pacienti me vite tëra ka ushqy, pra do të thotë angtin e vetë. Madje është një shprejë e babës e mjekësisë që njohim një Hipokratit, I cili thotë se për para se mi shëru një pacient, pyetën nëse është në gjendje ai me hek dorë që për gjitha ato veseve që kanë bërë të sëmur atë. Pra kjo është çto konsiston pra ajo psikoterapia individuale. Pastaj kemi psikoterapinë grupore. Psikoterapia grupore po them tani është të mrekulli dorëse tek çrregullimet e ankthit. Dhe shtrohet pyetja pse arsye është se te psikoterapia grupore pacienti me anksiozitet fillon me paqe kot edhe shumë pacient tjerë apo persona tjerë që vuar nga çrregullime të njëjta. Dhe me një performë e I heqet ajo ndjenja e vetmisë që është I vetmi person në botë që vuan nga kjo. Mirë po në të njëjtën kohë në terapi grupore fillon mi pa që ka përmisime klinike, pra përmisohet kjo gjendje, fillon me mësu mënyra se çysh mi menaxhu dhe çysh tjerët po përmison duke përdorur ato teknikat e tyre. Dhe më pastaj kemi edhe psikoterapinë familjar ku synohet që përmes që funksionohet që me pas një raportet të shëndoshat mes familjarëve dhe pacientit, dhe të njëjtë kohë që familjarët kërkohet që me supportu dhe me mbështetje pra pacientit. Po do të thotë format pas të prej. Po, të flasim pasaj edhe për përkrahjen familjare ndaj këtyre pacientëve, por realisht doktor ju përmendët që kemi psikoterapinë, por fillimisht dhe trajtimin medikamentoz. Kur jemi këtu tek trajtimi medikamentoz, a ka mundësi që ky lloj tretmani apo trajtimi të shkaktojë efekte tjera negative? Ose për shembull a mund të ketë efekte në gjumin e pacientit? Mirë, ke bërë një pyetje shumë të mirë për shkak që fakt janë çto mendimet e pacientëve për efekte anësore, çka I shtyn këta pacientë që me neglizhu pra vizitën deri tek psikiatri apo deri tek mjeku I përgjithshëm dhe I shtyn këta me shku deri te vetë mjekimi. Fakt medikamentet si atë ne I përshkrujmë kanë efekte minimale anësore dhe për çrregullimet e ankthit dhe depresionit. Pra, në përgjithësi pacientët njëri për ankesave që e ankojnë më së shpeshti është dhe lodhja. Dhe ne, të këta pacient, aplikojmë strategjit të tila farmakologjike, po thema shtut, që tentojmë që këta me I bo me energjik, që t'jenë me optimist, me të motivuar, të kenë gjumë më të mirë. Pra, varësisht për ankesave, pacientit zgjidhet edhe ajo forma e trajtimit. Me gjitha të, po thema shtut, bëhet një propagand mjaft negative dhe kundër medikamenteve, sidomos rrjetet sociale ashtu edhe botën e teknologjisë informative në përgjithësi qëftë edhe nga mediumet tona, duke I quajtur si medikamente të rrezikshme, adiktive e kështu me radhë. Medikamente që me të vërtetë janë të rrezikshme dhe që duhet më marrë dhe më trajtu shumë seriozisht, janë benzodiazepina, pra për shembull është Xanaxi popullatën tonë, që për që mirët do të pa kontroll. Këto medikamente nëse mirët do të pa përshkrim të mjekut, dhe nëse përdoren për një kohë gjatë mund të shkaktojnë edhe efekte anësore dhe varfëri. Edhe pikërisht këto medikamente, po them ashtu, është paradoksale. Medikamentet që pacientët duhet I marrin, nuk I marrin. Dhe medikamentet që nuk duhet I marrin, pacientët I marrin pa përshkrim të mirë. Po, dhe besoj kjo është një problematikë tjetër që ndoshta në të ardhmen do të duhet të realizoni me dhe një temë të tillë si një emision që besoj që do të kishte shumë dobi për qytetarët. Po në ndërkohë, përveç që ushqehet nga pasiguria, ankthi gjithashtu thuhet se është edhe ngjitës. Në fakt, në psikologji përhapja e emocionit nga një person tek tjetri njihet ndryshe edhe si infeksion shoqëror. Unë do të dëshiroja pak më tepër të flasim në këtë drejtim se çfarë në fakt paraqet ky emocion I shoqëror ose kjo kushtimisht thënë ngjitja e këtij emocioni negativ apo ankthit dhe stresit nga një njeriu në njëri. Po, kjo është shumë e vërtetë për shkak që emocionet është një shprehje në gjuhën angleze që thotë emotions are contagious, që më përfshin gjuhën shqipe vjen që emocionet janë kontagjioze apo infeksioze. Kjo praktikisht do më thonë nëse një person është I lumtur, ai mendon edhe pozitivisht. Momenti kur mendon pozitivisht, ai bën edhe vepra pozitive dhe flet pozitivisht.
çka bën që të influencoj pozitiv tek rreti i tij. Dhe është e kundërt, apo një person është i frustruar apo është i pikëlluar, ai ka mendime negative, dhe ato mendime negative i reflekton dhe i shkruaj për mesjelljeve të ti në rretin e ti dhe i bënë dhe tjerët në tikeq. Me gjitha të thuash se angthi është smundje infektive apo smundje kontagjioze, unë do të kisha qenë pak me rezervuar, po? Për shkak që qëllimet e angthit ka një etiologi pak më komplekse. Këtu ndikon do të shprehit e jetës, ndikon mënyra që shu shprit nëse ka pasur do një traumë gjatë fëmijës, qofta ja abuzim fizik apo emocional, konsumimi i duhanit, konsumimi i alkoholit, konsumimi i drogave, konsumimi i benzodiazepinave para të mjekut, gjitha këto janë disa faktorë që ndikojnë do të thotë në zhvillimin e ankthit, po në të njëjtën kohë ndikon do të thotë edhe shka shumë e rëndësishme edhe aspekti gjenetik. Pra janë gjenet ato që influencojnë për zhvillimin e një patologjie të tillë. Doktor, ne të gjithë ndoshta mund të jemi kandidat potencial për të qenë të infektuar dhe ajo që më së tepërmi do na interesonte është ndoshta një pyetje pak a shumë interesante, por besoj që do të jetë dobiprurëse këshilla juaj si një profesionist i këtij drejtimi, si duhet të sillemi ne për shembull apo si duhet të sillen të tjerët ndaj nesh nëse qoftë ne jemi të kapluar nga ankthi. Konkretisht do më interesonte pra, me çfarë lloje të sjelljeve dhe çfarë kujdesi realisht ne duhet të kemi ndaj një personi i cili tashmë ka ankth, le të themi, apo stres, apo ka frikë të tepruar. Po, mund të them që kjo është një pyetje shumë e mirë, për shkak se sëmundjet mendore dhe tema e shëndetit mendor është një temë mjaft tabu, ende do të thotë tek ne. Po shpreh na kështu për shkak që në bazë përvojës time, megjithëse nuk është që kam përvojë shumë të madhe, mirë, po në bazë përvojës time unë kam vërtet që janë dy lloje të çndrimeve që i marrin familja apo rreth ndaj pacientit. Çndrimi i parë është dhe varësisht për çndrimet që marrin familja, është pikërisht ajo që përcakton edhe epilogun, prognozën dhe shërimin e anksiozitetit tek pacienti. Qëndrimi i parë, unë thëmë, unë po e quaj ashtu si qëndrimi kritikus dhe mohus. Ku familjarët e kritikojnë pacientin duke i thonë që është për fajt, gjithë shka ka ndohë për fajnë tënë, ti i ki fajet, mundo me luftu me vete, në kështu më radhë dhe me një performe shkaktojnë kritikat që veç e përketsojnë aspektin klinik, ose kemi edhe asot, do të thotë ku edhe e mohojnë, duke i thonë që ti nuk i asgjë, duosh mi ndërprejket, terapimi, bojetën nërmade, kështu më radhë, dhe gjitha këto kritika apo mohime që e bëjnë familjarët ndaj pacientit. Jo vetëm që e ketësojnë klinikën e pacientit dhe bëjnë pacientin më të palumtur dhe më të vuajtur. Mirë, po të njëjtën kohë bën edhe që familjen të vuaj më shumë bashkë me të. Ky është një çëndrim që e marrë një numër shumë i madh i familjeve veçanërisht tek ne shqiptarët ku tema shëndetit mendor është një temë tabu. Dhe është ai çëndrimi që ne e proklamojmë dhe ju proklamojmë do të thotë familjarëve të mbajnë ndaj pacientit. Ky është po them ashtu çëndrimi i mbështetës, ku familjarët duhet me mbështet pacientin, me mbështet po them ashtu propozimet e këshillat e psikoterapeutistit apo psikiatrit për pacientin. Dhe ky do të thotë çndrim. Jo vetëm që e përmirëson klinikën e pacientit, mirë po të njëjtën kohë ndikon që edhe me pas raporte të shëndosha me pacientin me familjen e tij, mirë po të njëjtën kohë që pacienti jo vetëm që të shërohet gradualisht, mirë po të arrijë edhe atë potencialin e tij të plotë si njerëz. Pra ka shumë rëndësi se çfarë qëndrimi bën familja ndaj pacientit të sëmurë. Ju theksua që kemi tabu apo kompleks që është në temave të cilat kanë bëjnë me shëndetin mental. Pse mendoni që është ky lloj paragjykimi? Shëndeti mendor, do thotë, nuk është një tabu, se ekziston një bindje gjithëmbashme që shëndeti mendor është një temë tabu vetëm në vendin tonë. Çdo vend botës shëndeti, tema të shëndetit mental janë pra tema tabu. Dikon do thotë disa vende më shumë, disa vende më pak është tabu, mirë po gjitha vendet e botës. Arsyeja sepse është se ne jemi pak a shumë të indoktrinuar nga burimet e informacionit, për shembull nga mediat, nga filmat, nga muzika, nga libra, qoftë ta fiksional apo non-fiksional. Pra, në gjitha këto burimet e informacioneve që i përmenda, shëndeti mendor apo sëmundjet mendore, përshkruan si sëmundje të rrezikshme, të turpshme, të pashërueshme. Dhe kështu, prej këtij momenti, do të thotë, lindej ajo frika e diagnozës me sëmundje mendore. I marrë si një shembull pak edhe absurd. Në momentin nëse kryet ndonjë krim apo shkelje ligjore apo ndonjë vepër e turpshme dhe personi i cili e kryen këtë vepër është i diagnostikuar me hipertension ose diabet. Askund në mediumet tona nuk det për shembull personi që e kryeti këtë krim vuan të ka diabeti apo nga hiperkolesterolemia. Mirë po nëse një person e kryen po të njëjtin krim apo vepër penale dhe është i diagnostikuar me probleme të shëndetit mendor, atëherë nga mediumet tona do të identifikohet si personi që e kryeti këtë krim vuan të ka çrregullimi bipolar, nga ankthi apo depresioni. Pra prej këtij momenti fillon ajo frika se një person i diagnostikuar do të stigmatizohet nga shoqëria dhe do të etiketohet me vlerat mjaft negative nga shoqëria. Për
Po çka është arsyeja sepse tema e shëndetit mendohet është një temë tabu, dhe pse pacientët nuk paraqiten te psikiatri apo te mjeku i përgjithshëm, te mjeku familjar, mirë po paraqiten do të tek nutricionisti. Për shkak se shumë e kanë me lehtë me ndëgju për shembull nutricionistin apo dietologun, i cili thotë se kjo nuk është depresion ose ankth, mirë po kjo çka po përjeton është deficiti i vitaminës B6, deficiti i magnezimit, deficiti i varrave omega kështu me radhë, ose shkon te kliniku fetare i cili akuzon forcat e mbinatyrshme për gjendjen e tij, ose shkon te ai eksperti i cili po them ashtu me marr mirët me ato bioenergji dhe i tregon se kjo nuk është smundje mendore, pra mirë po është do të thotë me një farë forme është deficiti i energjive. Pra çka këto shkruajn doktorim që bëhet nga mediumet, nga librat, nga filmat, dikon që pacientët me një farë forme që të friksohen nga të përballen me psikiatrin dhe të kërkojnë zgjidhje, pra tjera që nga njerë mund të jenë dhe me të dëmshme dhe mund të athëllojnë pacientët edhe me shumë në atë qëgullimin e ti. Po, në fakt unë pak më herët e theksova që vetë ideja që ne mund të jemi realisht kandidat potencial për të infektuar me COVID-19, mund të jep shumë pasoja, mund të çojë deri në shumë pasoja në organizmin dhe në psigjikën tonë. A mund të flasim pak se si ndikon kjo ide realisht që mund të infektohemi nga ky virus i cili tashmë është prezent, si ndikon në organizëm dhe në psigjikën e një individi? Po, të subjektet normale, pra, si rregull duhet të ekzistojë një frikë normale ndaj infeksionit. Dhe kjo frikë mund të më reflektojë me lëre të shpeshta të duarve, me gjitha ato ritualet për me parandaluar infeksionin, veshjet e dorëzave, vendosjet e maskës, dhe gjitha këto po them janë reaksionet normale të frikës së individit. Mirë, po në momentin arsyeja se pse ndodh kjo është se aktivizohet sistemi nervor simpatik, rritet adrenalina, kortizoli dhe disa fillon djersitja e pacientit, fillon thaja gojës dorë të shpejta të zemrës e kështu me radhë. Dhe gjitha këto janë reaksione normale. Mirë, po në momentin kur kjo frikë merr karakter kronik, atëherë na duhet me mjeku. Edhe unë mendoj që kanë qenë dy faktor substancial që kanë ndikuar do të thotë që kjo frikë normale me u transferu në një frikë me natyrë kronike apo me një anxiety. Edhe njëri prej këtyre faktorëve është propaganda që kanë bërë mediumet tona dhe përgjithësi bota teknologjisë informative ndaj Covidit. Duke ekspozuar për shembull subjektet të shëndosha të popullatës, duke ekspozuar pra në fotografi të mërshme, po thamë ashtu, duke i pa kufoma, duke i pa pacientët, duke vdekur nga Covidi, gjitha këto kanë diku që mund transformu kjo frikë normale në një frikë patologjike. Dhe pastaj kemi edhe izolimin social në kombinim me ekspozimin në botën e teknologjisë informative, ka qenë për faktori këtë që kanë diku që kjo frikë do të më transformu në frikë patologjike dhe kredit. Në fakt, doktor, do e kishit të rekomanduar një pacient që të shkojë më mirë tek psikologu apo psikiatri në këto raste, kur ka ankth? Unë gjithmonë si rekomandim bazë kom vizitën deri tek psikiatri. Ose në rastet caktuara na jemi detyruar edhe vetëm i trajtu pacientë, për shkak që refuzojnë vizitën deri tek psikiatri, duhet domosdoshmërisht me bëni zgjidhje me pacientin. Mirë, po arsyeja sepse rekomandoj vizitën deri tek psikiatri, është për shkak se psikiatri mundet mi përjashtu dhe ato smundjet organike, që atë një psikolog nuk është i kualifikuar që ti përjashtoj, dhe të njëjtën kohë psikiatri mund të vlerësoj me mirë se psikologu nëse pacienti mund të kaloj atë gjendje pra pa terapi, medikamentoze ose me terapi, dhe varësisht nga udhëzimet e psikiatrit, pacienti mund të më pastaj me vazhdu për post terapis medikamentoze, me vazhdu dhe dhe formën e psikoterapis. Po, cilët janë ato smundjet e tjera të cilat mund të shkaktojnë ankthin dhe panikën tek një pacient? Unë zakonisht e kjo pyetje preferoj me qenë rezervuar, për shkak që nëse unë flas do të thotë për një smundje të caktuar, atëherë pacientët që janë me çrregullime të ankthit, me një herë gjëja parë se do t'ju shkojnë në mend, do të thonë vetëm vetë ja unë pas me këtë smundje, do të fillojnë me Google Rat, pra do të hyjnë në Google, do të shiqojnë, do të lexojnë gjërat më të tmerrshme për atë smundje, dhe më pastaj do të fillojnë përpjekësimi klinikës së tyre. Për këtë arsye, jo vetëm këtu në emision, mirë po edhe në përgjithësi me pacientët janë shumë i rezervuar në momentin kur komunikohet për smundjet organike që mund të shkaktojnë anxiety. Mirë po masi e bëhet këtë pyetje, po i tregoj disa smundje që mendoj që popullata vetë është e informuar. Pra për shembull është janë çrregullimet e gjendrës tiroide, janë smundje organike që mujnë me reflektu, pra me qoftë hipo apo hipertiroidizmi, mund të reflektojnë nga njëra edhe me çrregullime të shëndetit mendor. Pastaj është anemia e rënd, gjithashtu janë edhe çrregullimet e hipertensionit, pa hipotensioni, edhe janë edhe shumë çrregullime tjera endokrine që mujnë me dhon, pra sindroma Cushing nga disa sindroma tjera, që nga njëherë mujnë me reflektu pra dhe një aspektin e shëndetit mendor, me gjithë ato se qëfar analiza duhet më po, nuk është mirë që pacienti ashtu kryen veti me shku, mirë po duhet varësisht nga ullëzimi mjekut për që të shumë, apo ullëzimi psikiatrit me shku dhe me i bo dhe të ato analiza dhe examinime që rekomendohet.
Dhe doktor, për në fund, cilat ishte e porosia juaj, fillimisht për mbrojtje, për të mbrojtur, kushtimisht thënë se mund të mbrojemi realisht, apo se si ta menaxhojmë deri në një farë forme stresin, gjithashtu sa duhet dhe si duhet të respektohen masat tani më të ndërmarra nga ana e qeverive të ndryshme, institucioneve kompetente, për të mbrojtur shëndetin tonë dhe për të parandaluar përhapjen e COVID-19-s. Mirë, kur të vjen punët e mbrojtje nga COVID-19, ne gjithmonë duhet mi dëgju institucionet që janë shumë kompetente se sa disa persona apo individ që krijojnë panik në popullat duke thënë që COVID-i nuk është i vërtet apo kështu më radh. Instituti që duhet me ndëgju është Instituti Kombëtar të Shëndetësisë Publike dhe çdo gjë, çdo rekomandim i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike duhet të jetë një amin nga popullata jonë. Nuk bën asësi që na kryen veti të krijojmë ato ritualet tona të menaxhimit të COVID-it. Për shkak që jemi ata profesionistë që punojnë 24 orë dhe menaxhojnë situatën epidemiologjike tek ne. Prandaj nuk bën që asnjë vendim i madh për veti dhe ti respektojmë pra bashmangshmërisht pra ato rekomandime. Nëse sa i përket porosia për pacientët me anksietet apo stres, unë mund t'i rekomandoj të gjithëve që me bëhen një vizitë dhe me fillu trajtimin nëse do të nuk janë duke trajtu. Për shkak që ka shumë rëndësi trajtimi i këtyre smundjeve, dhe është interesant që truri jon ka kapacitete të jashtëzakonshme për të moshëruar. Dhe gjithçka që duhet është thjesht një vizitë dhe me ndjek ato rekomandimet. Do të thotë përkat për rekomandimeve që rekomandohen, pra është dalja pa ecje në natyrë që ka efekt shumë të mirë në menaxhimin e stresit. Pastaj një aktivitet tjetër është do të thotë ushqimi i shëndetshëm, marrja me aktivitet fizik dhe me yoga në përgjithësi, relaksimi dhe kalimi i kohës me të afërmit ton dhe diçka tjetër shka ka rëndësi është edhe me shpreh emocionet ashtu siç i kemi dhe jo me raportuesin ndryshe siç kemi për fjalën. Doktor, faleminderit shumë për këtë porosi, faleminderit shumë për të gjitha këto informacione që kishin të bëjnë me temën për cilën dhe vendosëm të flasim. Ne ju dëshirojmë shumë shëndet, ju falenderojmë që ishi pjesë e misionit tonë dhe urojmë që në të ardhmen të realizojmë dhe temat e tjera të aspektit shëndetësor bashkë. Faleminderit dhe njerë. Këtë dhe për juve për ftesën. Ishte kënaqësi. Zotë të mirë. Pra të ndëruar shikues, ne kështu kemi pasur mundësi që në një lidhje të drejtë për drejtë të flasim mbi temën e cila ndërlidheshte me stresin dhe ankthin gjatë kohës së pandemisë. Do të kalojmë tani dhe ndjekim një kronikë e cila është pak sa më e veçantë. Me që jemi në muajin shtator dhe vetë në muajin shtator ndodhet një ditë shumë e rëndësishme, që është dita e farmacistëve. Do të shohim së bashku në kronikën e përgatitur në lidhje me temën që ka të bëjë me historikun e farmacisë, farmakologjisë dhe rolin që ka farmacisti në shoqërinë apo rolin e farmacistit në vetë sisteme të ndryshme shëndetësore. Ndjekim fillimisht materialin dhe rikthehemi në studio. Lidhja e njeriut me barnat është aq e hershme sa dhe vetë historia njerëzore. Gjurmët e para të përdorimit të barnave datojnë që nga kohët e lashta, ku sëmundja konsiderohej si një ndëshkim për mëkatet e kryera, për të vjuar në periudhën antike ku papiruset e lashta të Egjiptit do të cilnin një tjetër dëshmi për përdorimin e barnave me cjetën e kristalizimit të farmacisë si dek në vete e deri në ditët e sotme. Në rrugëtimin e saj të gjatë dhe të vështirë me qasje të ndryshme për mirësime, por asnjëherë kthim pas, ilaçet do të ishin gjithmonë të parët, pas të cilit do të rendin të gjithë. Ai ka përgjegjësi profesionale të di gjithçka mbi barnat. Asnjë program tjetër edukimi nuk përmbush dhe të kuptosh gjithçka mbi barnat, përveç atit të edukimit farmaceutik. Farmacisti dhe vetëm farmacisti është në këtë pozicion unik që përqafon komplet ekspertizën medikamentoze. Midis disa karakteristikave unike të njeriu, duke filluar nga Homo sapiens, është tendenca që të shërojë sëmundjet me barna. Pra si rezultat i kësaj, farmacia ka qenë pjesë e pandare historisë së njerëzimit dhe përmbushte një nga nevojat më të domosdoshme të tij. Në kohët e lashta, sëmundjen e shprehshin si një ndëshkim të Zotit për të këqijat apo mëkatet e kryera. Kështu që praktikuesi mjekësor i quajtur shaman kompozonte barna që të mjekonin apo largonin influencën e magjisë dhe të shpirtrave të këqij. Gjatë periudhës antike dhe me zhvillim të shoqërisë, teoria supernaturale mbi sëmundjet filloi të bjerë dhe zhvillimi i madh në mijëvjeçarin e dytë të Mesopotamisë dhe Egjiptit. Në mjekësi u pasqyrua me tableta prej argjili dhe papiruset dhe formulari më i hershëm është ai Semirian, rreth 1500 vite para Krishtit. Në deshifrimin që ju bë papirusit e Persit rezultoi rreth 20 metër i gjatë me rreth 800 përshkrime dhe rreth 700 barna si opiumi, shafrani, ricini, aloe, pelini, kripra të ndryshme si dhe ato të arsenikut, zingut, bakrit, plumbit, sufrit e të tjerë. Gjithashtu përshkruen dhe formula farmaceutike që përdoren dhe sot, si supostet, linimentet, infuzionet, dekoktet,
emplastrat, pomadat e të tjerë. Nga Babiloni kishte dy klasa mjekësore në Asu mjekësus empirik dhe Asipu mjekësus magjik. Në Mesopotami kishte njerëz të specializuar për përgatitjen e bardhave. Në Greqinë e vjetër, mjeku Helens I përshkruar nga Homeri avansoi në shkaqjet natyrale të sëmundjes, por nuk u tërhoq nga ato supernatyrale, duke përdorur bardhat empirike. Por, kishte dhe njerëz me sëmundje kronike që shkonin të flinin një natë në tempullin e Askulapit. Me shpresën se do të vizitoheshin gjatë natës nga Askulapi apo vajza e tij Hygieia, të cilët sillnin një gjarpër magjik me një kupë me bardh mjekues. Babai mjekësisë rreth viteve 425 para Krishtit, Hipokrati dhe nxënësit e tij ndërtuan një shpjegim racional mbi sëmundjen dhe konkretisht lidhjen midis mjedisit dhe natyrës njerëzore nga lidhja e katër elementeve të tokës, ajrit, zjarrit dhe ujit, me katër udhëheqësit humoral të trupit si tëmthi I zi, gjaku, tëmthi I verdhë dhe flegma. Mjekët e trajnuar grek, që vazhduan metodën e Hipokratit, përshtatën stilin e jetës dhe dietën për përdorim të bardhave. Shumica e bardhave përgatiteshin nga bimët dhe del në dritë, studimi I parë I madh mbi bimët nga Theofrasti, rreth viteve 370-285 para Krishtit, dhe u rivalizua rreth 300 vite më vonë nga Disoskalidi, rreth viteve 65 pas Krishtit me veprën Materia Medica, e cila mbeti enciklopedia standarde e bardhave për qindra vite që vijuan. Sistemi humoral I mjekësisë vazhdoi me të madhin Galen, që jetoi dhe punoi në Rom për shekullin e 2 pas Krishtit. Galeni lasi trashëgimi një sistem që balanconte humorin e të sëmurit me një medikament me natyrë të kundërt, ose duke përdorur hemoragjin si mjekim për të hequr tepricën e mundshme të gjakut që shkakton sëmundjen. Galeni dhe pasuesit e tij mbronin teorinë se trupi I pacientit duhet të nxirrte jashtë tij një kompleks substancash, të cilat duheshte për të restauruar balancën humorale, sistem që vazhdon deri në vitin 1500. Me rënjën e perandorisë romake dhe shkenca mjekësore pësoi ndryshime dhe terapia medikamentoze racionale u zaventsua me mësimet e kishës, ku bari dhe sëmundja ishin të lidhura ngushtë me predominonin feja dhe hynit. Manastiret u bën qendrat mjekuese shpirtërore dhe trupore të pandara nga njëra tjetra dhe murgjit vendosën tekstet e tyre në mjekësinë klasike, të ashtu quajtura epitame. Priftërinjët kultivonin bim mjekësore në oborin e kishës apo manastirit. I grumbullonin në një dhomë që quhej armerium pigmentarium dhe pran mund të kishin dhoma laboratorike që shërbenin për distilimin e ujrave aromatik dhe tonik. Traktatet greko-romake u ruajtën me shkrim me dorë në latinisht u bën bazë për shërbim mjekësor. Në gjysmën e dytë të mesjetës, farmacia lëvizi jashtë manastireve u bë më e ndarë nga mjekësia dhe mori përgjegjësi dhe standarde të pavarura dhe fillimisht ky trend u çfaq në Itali, Spanjë dhe Francë, vende që u furnizuan me njohuri shkencore nga civilizimi arab. Dhjetë të shkollat islamike të shekullit të 8 asimiluan diturit greko-romake, I përkthyen ato në arabisht, latinisht dhe krijuan amalgamat e tyre farmakomedikale që mbetën me autoritarët në Europë. Me farmacin influence arabe, që shumë e rëndësishme sepse del në pa dhe dalon lindjet e farmacistit të kualifikuar si funksionar më vete, dhe në gjysmën e partë të shekullit të 9 në Bagdad, shfaqet farmacia më vete, pra e ndarë nga mjekësia. Materia medika arabe, që më e pasur, më e përpunuar dhe më elegante në administrimin e bardhave dhe natyrisht intensifikuar nevojën një farmacisti të ngritur dhe kualifikuar në fushën farmaceutike. Gjithashtu kaloi dhe ndarja e farmacisë nga mjekësia në shekullin e 13, Federiku I II, sunduesi I mbretërisë, dekretoi për herë të parë në Europë ndarjen e farmacisë nga mjekësia dhe pozicioni I farmacisë u bë shumë I zhvilluar, shumë influencues te këtë dekret të Federikut II e quajtën Magna Carta e farmacisë dhe mjekësisë. E këtu, ndër të tjera kishte klauzola që kishin të bënin me kontrollin zyrtar, detyrimet e farmacistit të përgatitjeve të bardhave cilësore, të besueshme, kualitet, të përshtatshme, uniforme dhe me aftësi maksimale. Më vonë ndolën dhe dy klauzolat e legjislacionit mbi numrin e farmacive dhe çmimin e bardhave. Disa përgjegjësi dhe problemet e farmacistëve dhe farmacistëve u shprehen më vonë në kodin e Genoa, ku ndër të tjera thuhej: Ne fiksojmë dhe urdhërojmë që çdo person që do të drejtoj ose mbaj një farmaci, duhet të jetë licencuar nga master farmacist ose jashtë quajturi I specializuar. Asnjë farmacist nuk mund të thyej ligjet e profesionit, në të kundërtën do të ketë penalizime. Askush nuk mund të japë më pakicë farmaceutike, përveç farmacistit e licencuar, ligjet dhe rregullat e tjera që sankcionojnë shërbimin farmaceutik. Farmacistët të morën pozicionin e ballit të kimisë për një periudhë 300 vjeçare dhe kontributi I tyre
arriti në krimin e kimisë përgjithshme dhe përfundoi me krimin e farmakologjisë moderne. Dhe lindën shoqata dhe organizata që përfaqësonin farmacinë, të cilat vendosën dhe kërkesa për provime, trajnime dhe vendndodhjen e farmacive. Sot në botë numërohen rreth 4 milion farmacistë në të gjithë fushat e shërbimit farmaceutik, institucione shkencore dhe kërkimore, fabrika prodhuese barnash, farmaci spitalore, farmaci të rjetit të hapur, laborator të ndryshëm, me një nivel të lartë shkencor dhe profesional, me specializime të ndryshme sipas fushës dhe sektorit që ushtrojnë profesionin e tyre. Për shembull, që të punosh në një farmaci spitalore, duhet të kesh një specializim 4 vjeçar në këtë drejtim. Pra të nderuar shikues, kjo ishte e tëra edhe për emisionin e kësaj jave. Ne ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe bashkë shihemi sërish javën e ardhshme. Deri atëherë, bashkë miru pafshim.